dega e lidhës demokratike të Kosovës në Ferizaj, po konsiderant se bordet e ndërmore publike në Ferizaj janë bërstre e militantëve të partive politike në pushtet. Gjatë një konference për medie, Gazim Kokollari ka thënë se fare nuk po merret për bazë aspekti profesional. Madje ka shtuar se në të shumtë rasteve, emrimin në për këto bordet e përbëhet në kundërshtim me ligjin për ndërmarrjet publike. Këto emrime po bëhen me të vetmin qëllim që ato në për ato borde dhe drejtorët ekzekutiv të ratojnë militantët e tyre partijak. Konsiderojmë që këto emrime po bëhen me të vetmin interes ratimin e militantëve partijak dhe asnjëherë nuk është menduar për efikasitetin dhe rritjen e efikasitetit të ndërmarrjeve publike. Për më tepër, në këtë konferencë, Kokollari ka përmendur emërimet në bordet e tre ndërmarrje publike, ndërsa në veçantie ka përmendur rastin e ndërmarrjes stacioni autobusëve, me rastin e emërimit të drejtorit, ka thënë se ka pasur konflikt interesi. Për shembull, kemi rastin e Fisnik Bislimit, të shkretari forumit rinor të PDK-s Dega në Ferizaj, është zgjedhur antori bordit, i cili nuk ka pasur asnjë përvojë paraprake, as menaxheriale, as në kontabilitet siç kërkohet me leç. Pastaj kemi në të njëjtën ndërmarrje Balon Sadikun, i afërt i kryetorit Agim Aliu, i cili është zgjedhur në këtë bord, po ashtu i cili ka qenë kandidat në Asamblinë Komunale në vitin paraprak, në vitin 2017, dhe antorin e tretë dhe të fundit të ndërruarin zotin Nezmedin Bajrami, kandidat për Asamblinë Komunale, i cili ka qenë nga rrogët e AK-s në zgjedhjet po ashtu të vitit 2017. Emërimet tjera kanë vazhduar po ashtu edhe në bordin e drejtorëve të NPL Ambiente. E kemi për shembull rastin e Selamer Ramiqit, kandidat në Asamblinë Komunale nga rrogët të PDK-s, Faton Gjoglin po ashtu nga kandidat për Asamblinë Komunale në vitin paraprak dhe Fatmir Azizin po ashtu kandidat nga zgjedhjet komunale të vitit 2017. Ndërsa sipas ligjit mbi ndërmarrjet publike thuhet specifikisht që nuk kanë të drejtë të kandidojnë dhe të zgjidhen antar të bordit në ndërmarrje publike asnjë person i cili në 3 vitet e fundit ka qenë kandiduar ose i zgjedhur nga partitë politike, për shembull për asamblen komunale, për deputet apo për çfarë apo ka bërë ndonjë post politik në 3 vitet e fundit. Kjo bie që kuvendi komunal përkatësisht kryetari Agim Aliu po bie në ndesh me ligjin për ndërmarrjet publike përkatësisht me nenin 17. Këto akuzat të ardhur nga dy krye opozitare nuk janë komentuar nga pushteti. Nuk është hera parë që ky subjekt ka ngritur shqetësime për funksionimin e ndërmarrjeve publike në komunën e Ferizajt.